Lokal Nero. Këtu dihet që ky person është nga komuna Rahovecit, do më thonë është Afrim. Afrimin nga Zërta. Sepse është Sherrushin. Kjo lagje është Ulpiana, është Ulpian. Moj e mira Ulpianës. E ka këngët Sabri Fejzullahu. Që Rrushi. Rrush e babush. Pos kësaj shoku Afrim e ka edhe lokalin torte me bo. Gjitha llojet. Tre janë e djetra. Ai që rënë. Masallë ka fënë. Në Fushë Kosovën. El Fati ma ka rregullu drejtoren, hish në pllumat në lift, apo në ashensor. Edhe El Fati na ka ikë për Gjermani, mjeshtrit, infermierët, shoferët, gjithë për na merr Evropa. Kosovë kemi mbet veç, këta zanat çka s'dim tash. Po, që ku është ashensori këta? Hajde Gjakov tash. E pysim banin ku me i startu, e thjeri me Viber. Motorin e nrria kemi nrru, se edhe të reja i ko. Krejt mi nalë sigurisët edhe herë. Nali, hajde po, ka dole, më se tu Gjakov se nuk zanë rrima, se s'ka rrima. Krejt i kemi nalë. Bravo. Kse është ne ka motorit.